ndërsa presidenti Joe Biden kryeson samitin virtual të 40 udhëzve botëror, ai shpalli një angazhim ambicioz që ulë emetimet e karbonit nga 50 në 52% në nivelet e vitit 2005 deri në vitin 2030. Shtetet e Bashkuara synojnë të luajnë përsëri rol udhëheqës në çështjen e ndryshimit të klimës pas tërheqjes së administratës Trump nga marrëveshja e Parisit për klimën e vitit 2015. Objektivi I ri I presidentit Biden është sa dyfishi I angazhimit të ndërmarrë nga administrata Obama dhe shpresa është që edhe vendet e tjera do të shkojnë më tej përpara konferencës së ndryshimeve klimatike të OKB-s që do të mbahet në nëntor në Glasgow. Hapat që do të ndërmarrin vendet tona deri në konferencën e Glasgow do të krijojnë kushtet për sukses në mbrojtjen e jetesës së njerëzve në të gjithë botën dhe për ta mbajtur ngrohjen globale në një maksimum për 1.5 gradë Celsius, tha presidenti Biden. Disa pjesëmarrës, duke përfshirë udhëheqësit e Bashkimit Evropian, Japonisë dhe Kanadas, njoftuan objektiva të reja. Pashtu edhe presidenti brazilian, Jair Bolsonaro, I kritikuar shpesh për politika që përshpejtojnë shpyllëzimin e Amazonës. Kam vendosur që neutraliteti ynë për klimën të arrihet deri në vitin 2050, duke afruar me 10 vjet premtimin e mëparshëm, tha zoti Bolsonaro. Por emetuesi më I madh I dioksidit të karbonit në botë, Kina, nuk bëri premtime të reja. Presidenti Xi Jinping tha se zhvillimi I shpejtë I Kinës nënkupton se arritja e neutralitetit të karbonit në një kornizë kaq të shkurtër kohore do të jetë një sfidë. Kina do të përpiqet të arrijë pikën kulmore të emetimit të karbonit deri në vitin 2030 dhe të arrijë neutralitetin deri në vitin 2060, tha presidenti kinez. As India, emetuesja e tretë më e madhe në botë, apo Rusia, e katërta më e madhe, nuk bën premtime të reja. Ndërko vendet në zhvillim kërkuan garanci të reja nga vendet e pasura për financimin e luftës kundër ndryshimeve klimatike. Historikisht, këto vende kanë kontribuar më pak në emetimet globale, por shpesh I vuajnë më shumë efektet shkatrimtare të ndryshimit të klimës, tha presidenti I Afrikës së Jugut, Cyril Ramaphosa. Si pasoj, ekonomitë e zhvilluara do të mbajnë një përgjegjësi më të madhe për të mbështetur ekonomitë në zhvillim, për të mundësuar atyre që të zbutin dhe të përshtaten me ndryshimin e klimës, tha presidenti jugafrikan. Në vitin 2009, vendet e zhvilluara u zotuan të rrisin financimet për klimën sipas një konvente të OKB-s me të paktën 100 miliard dollar në vit deri në vitin 2020. Premtimi nuk u mbajt. Por presidenti Biden tha të njëjtën se ai po e përtërin angazhimin e Amerikës. Shtetet e Bashkuara do të dyfishojnë deri në vitin 2024 financimin publik ndaj vendeve në zhvillim për klimën, tha ai. Presidenti njoftoi krijimin e planit të parë amerikan për financimin ndërkombëtar për klimën, duke përcaktuar hapat që do të ndërmarrin agjencitë federale për të rritur fondet ndaj vendeve në zhvillim.